Njerëzit janë statistika. Rama nuk do t'a gëzoj as një orë të vetme parlamentin pa praninë e opozitës dhe Partinë Demokratike. Kështu u shpreh kreu i PD-s Lulzim Basha nga çadra para kryeministrisë, një ditë pasi Rama deklaroi se kuvendi i ri edhe pa PD-n do të vërë në zbatim ligjin e vettingut. Dhe ta harroj se do ketë një parlament temruar nga droga dhe krimi, një parlament monist dhe gojë mbyllur, sepse kjo do të thotë edhe më shumë dhunë, edhe më shumë terror, edhe më shumë papunësi e varfri mbi qytetarët e thjeshtë i vendi. Thirri mendjes kur artikulon ëndra diktatoriale, sepse për ndryshe të vjen fundi i diktatorit. Basha kundërshtoi Ramën edhe për krahasimin që ai bën politikës me lojën e shahut. Sipas kryedemokratit, situata aktuale nuk mund të jetë lojë shahu dhe të huajt nuk mund të jenë gurët e kësaj loje. Ai ju sheh ju, ai sheh politikanët, ai sheh miqtë ta ndërkombëtar, sigur shahu në lojën e tij të shahut. Edhe partnerët ndërkombëtar që kanë ardhur e vin i trajton sigur shahu. Në lojën e tij sigurisht nuk është gur shahu, tamam. Se fusha nuk është fush prej druri dhe gurët nuk janë prej druri. Apo jo. Dhe nuk lëvizën thjesht me dorë, lëvizën dhe me gjëra tjera, e keni parasysh. Kreu i PD-s shtoi se regjistrimi i listave të kandidatëve është bërë jashtë afatit dhe për këtë arsye 18 qershori është i rrëzuar ligjërisht. Matej ai foli edhe për situatën ku ndodhet sot ekonomia dhe problemet që hasin të rinjtë.